Në ditën ndërkombëtare të gruas, portali Ostpol, 21 gazetarëve nga vendet e Evropës lindore u kërkoi që t'i prezantojnë gratë më të spikatura në vendet e tyre. Gazetaria e Novës Sashka Cvetkovska e prezantoi prokuroren speciale Katica Janeva. Në këtë listë është edhe kolegja e Janevës nga Rumania, prokuroria e njohur Laura Kuvesi, e cila për disa vite hapi me mjera lëndë për korrupsion kundër më shumë se 1200 personave. Gratë viktima të dhunës po përballen me një mbrojtje ligjore dhe gjyqësore jo efikase, thonë kështu nga shoqata për emancipim, solidaritet dhe barazi të grave ESE, nga ku shprehen edhe shqetësim për përparimin e përfisuar që ka bërë shteti në fushën e arritjes së barazisë gjinore dhe në përballjen me dhunën ndaj grave. Në ditën ndërkombëtare të drejtave të gruas, ato na kujtojnë se në vendin tonë në 35 komuna nuk ka ginekolog am. Një grup personash është futur në kopshin zoologjik në qytetin francez Toiri, ku kanë vrarë rinoqerontin 4 vjeçar dhe ja kanë prerë bririn. Rinoqerontin e preferuar të publikut e kanë qelluar me armë zjarri në kokë, ndërsa bririn ja kanë prerë në meshar elektrike. Autoritetet kompetente këtë rast e shënuan si rastin e parë të këtij lloji në mbar Evropën.